Kalojmë tani në studio, do të kalojmë vetë ajo që është dhe tema e ditës, padyshim tema e javës, por dhe tema e muajit. Pasi kemi zhvillime mjaft intensive në Partinë Demokratike dhe do të kemi dhe kuvendin e thirrur nga zoti Basha në datën 18 pra ditën e shtunë. Me mua në studio është zoti Roland Bejko, i cili është dhe antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Faleminderit Roland. Faleminderit ju. Kryesit, kalojmë edhe te kolegu Leonard Karaj, analist. Faleminderit. Faleminderit Arbër. Ta filloj me një pyetje për të dy. Si po shkon Partia Demokratike drejt datës 18? Ju thatë që është ngjarja e ditës dhe ngjarja e muajit. Në fakt ka për të qenë ngjarja e vitit. Ka e vitit është fitoria e zotit Rama, mandati i tretë. Ka për të qenë edhe ngjarja. Po flasim gazetar. Ka për të qenë edhe ngjarja, po duro pak se s'duron. Ka për të qenë edhe ngjarja, mendoj unë e këtij 5 vjeçari, për mos të thënë që mund të ketë ndikim në dekadë. Sepse në rast se rikthehet dhe njëherë zoti Berisha në krye të Partisë Demokratike, kam përshtypjen që do të kthehen bashkë me të gjithçka që ai mbart. Është plani që ai ka në kokën e vet për të marrë Partinë Demokratike dhe nëpërmjet kësaj të bëj presion Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të hequr atë le të themi epitaf politik që i ka vendosur në kuris duke shpallur non grata. Them epitaf politik se për Shtetet e Bashkuara të Amerikës zoti Berisha si figurë politike ka mbaruar. Ati nëse konsiderojmë si një aktor politik, si një lojtar politik, i është nxjerr kartoni kuq nga arbitri. Pra, ka dalë nga loja. Ai kërkon të rifutet në lojë duke krijuar rregullat tjera vetë dhe duke përfituar nga momenti. Momenti ka të bëjë me dobësinë që kanë demokratët, e cila në fakt më shumë se sa dobësi është një zhgënjim që pësua nga humbja e zgjedhjeve të 25 prillit dhe nga ajo që është krijuar mediatikisht mendoj unë, nga imazhi që i një njeriu të dobët për një lider që zvjen dot në pushtet, duke i vrarë besimin siç është zoti Basha. Berisha e shfrytëzoi këtë gjë, kuptoi që të gjithë ne demokratët dolim një parti demokratike të mirëfillt, gjë që as zoti Berisha dhe as zoti Basha, të dy së bashku nuk u dha dot këto 8 vjet dhe Berisha nuk u dha dot këtë parti demokratike në 30 vjet. Dhe në këto kushte ai demokratëve ju merr partinë, duke ju dhënë gjithçka që ata duan në termat e një projekti për demokratizimin e partisë. Dhe duke u marr partin, pra jep atë që duan ata dhe merr atë që do ky, do të filloj pastaj që të marshoj drejt qëllimit vet që ka për të imponuar Shtetet Bashkuara të Amerikës, minimalisht të heqin non grata dhe maksimalisht të futet prapë në tryezën e interlokutorëve politik. Dhe kur thash do ketë ndikim, do të përgjigjem. Dhe kur thash do ketë ndikim në terma fat gjatë, kam parasysh këtu që zoti Berisha nuk është thjesht një lider politik lokal, i brendshëm, nacional. Zoti Berisha rrezaton me karizmën e vet dhe me provojën e tij politike ose me qenien e tij politike, për vendimin e tij pas Ibrahim Rugovës si figura më me ndikim në travat shqiptare, kudo që janë, ose në vendet ku ka shqip folës. Dhe kam përshtypjen që do t'i trazoj keq ujrat e rajonit. Ndoshta mund të jenë për mirë, po ndoshta mund të jenë dhe për keq. Fakti që Shtetet Bashkuara të Amerikës i kanë bërë akuza të rënda, siç është korrupsioni, pengimi demokracisë dhe favorizimi i njerëzve të afër me pushtetin e vetë, do të thotë që ata e konsiderojnë si një aktor të rrezikshëm. A e merë do të pëdën tani. Partinë Demokratike në këto kushte, në Partinë Demokratike në këto kushte që kur jemi nuk ka një garë për kryetar. Zoti Berisha e ka hapur garën për kryetar, sepse gara për kryetar kishë mbaruar në datën 13 qershor. Dhe ndërkohë që të gjithë prisim të shikonim Bashën se si do të ishte si kryetar pa bashkëkryetar, pra në kushtet e një kryetari sovran, ne pam që pas datës 9 qershor, të gjithë ata që kishin mbështetur, pra shumica e atyre që kemi mbështetur, edhe bashkëpunëtorët e tij të afërt, fut këtu zoti Berisha, po dhe nën kryetarët e partisë, sekretariati,
deputet caktuar që ishin në krahun e tij të djathtë, e braktisën dhe filluan ta sulmonin. E sulmonin për atë që disa ditë më parë u kishin mbush mendjen demokratëve duke u dhënë arsye pse duhej votuar edhe një herë Lulzim Basha. Dhe pasaj u kujtuan dhe thanë që pas datës 9 ai zbënte më për kryetar të partisë, sepse ishte i kapur në Rama, ishte peng, ishte i korruptuar, ishte bashkëpunëtor me Sorosin. Do të thënë s'la më të kur kanë bërë fushatë këta për Bashën. Edhe në urdhra. Kur kanë bërë fushatë këta për Bashën? Sos mbaj mend këtë bërë një, mos mbaj mend Bashat këtë bërë një fushatë për veten e vet, si për në momentin kur ka kandiduar. Çdo deputet në zonën e vet ka komunikuar me militantët, me votuesit e Partisë Demokratike duke u mbushur mendja midis të gjithë kandidatëve të zgjidhin zotin Basha. Fut dhe kandidat deputetin e Gjirokastës, kështu dhe deputetet e tjera në zonat e vetë. Do të thënë kanë ndikuar në mënyrë jo, bëjnë kanë të drejtë të bëjnë fushat, s'ka asgjë të keq. Po pse s'patën drejtë të bëni fushat për zotin Sheje apo për zotin? Ka dhe prej tyre që kanë bërë. Okej, nuk bëshat në ndërshpresë. Jo, ka dhe prej tyre si çka dhe antar të tjerë të kryesisë apo ishin antar të kryesisë që kanë mbështetur dikush zotin Sheje, dikush zotin Kadilli, dikush tjetër. Është gabuar kjo gjë? Jo, nuk është gabuar, them që në konsistencë. Do thotë që këta që deri sapo e bën kryetar Bashën, u kujtuan ditën që ai mori vendimin për të jo për ta shkarkuar, për ta pezulluar zotin Berisha nga grupi parlamentar. U kujtuan për ta shkarkuar, domethënë. U kujtuan që të shkarkonin zotin Basha duke hedhur përsipër gjithë këto akuzë. Nuk mund të ndryshojë njeriu mendim? Ka të pyes. Jo, duhet të ndryshojë, po duhet një shkak. Mund të arrin? Jo, nuk ka asnjë shkak. Për mendimin tim nuk ka asnjë shkak. Nuk ka, jo, më fal, Nardi, shkak ka, por nuk ka një shkak qëndësor, sepse po t'i referirojmë statutit partisë, për shembull, në momentin kur shkarkohet kryetari i partisë, janë të përcaktuar aty, siç është edhe në kushtetut gati për presidentin. Do të thënë kur ai lahtit në mendje kokës, kur bën një veprim të rënd politik që i krijon kosto Partisë Demokratike, partisë vet, dhe kur ai humbet ishte pak në rastin humbja, konkret, humbja pak landi në 2000. Pra, tash nëse kishin gjithë drejtën e Zotit, ti dilin kundër me njëherë pas 25. Mund të shkarkojnë, të flasim për situatën, se zgjedhjet okay, ajo që ndodhi, mund të ikë Zoti Bashë. Por a kanë drejtë ndryshojë mendimin? Ka më patjetër, po u flas për konsistencën. Dakor, po të flasje të pas kësaj mungesës konsistencë un bëj leximet e mia. Landi, un ndiej mirë domethënë kur po debatoj me ju, është absolutisht kënaqësi, por jo, dhe sigurisht. Për sa përket pyetjes që sapo bëre, teorikisht dhe praktikisht kryetari është shkarkuar në datën 11. Juridikisht jo. Sepse po flasim domethënë për një kryetar partie që me statut është zgjidhur me një antar një vot. Dhe juridikisht në momentin kur zgjidhesh me një antar një vot, do duhet që ti shkosh dhe ti qasesh antarësisë. Ajo që është amalgama, pjesa më e madhe, pronarja de facto e Partisë Demokratike. Çka sipas atyre që mbështeten kuvendin e datës 11 do bëhet në referendumin e datës 18. Pra në datën 18 këtë shtuhun në mënyrë apologjike do të thosha unë, domethënë që nga njëra anë kemi partinë zyrtare që bën kuvendin e vet dhe nga ana tjetër kemi le të themi pjesën tjetër, fraksionin, partinë, quheni si doni, sepse tani nuk po dim dhe ç'a temi ti vëmë, domethënë kësaj lloj lëvizje, që do i kërkoj antarësisë në të gjithë degët në anën e Shqipërisë, nëse pjesëmarrja teorik të zotit Basha. Nëse pjesëmarrja do të lartë në kuvendin e datës 18 thirrur nga zoti Basha. A jep mundësi, a jasbe argumentet që ka pjesa tjetër? Më lërë 2 minuta ta shpjegoj këtë, kjo është një temë jashtëzakonisht shumë e rëndësishme. Ka dy gjëra. Se të pjesëmarrja po shkon, ke shumë diskutimi, ke shumë të drejtë. Ka dy teori, të cilët demokratët ata që realisht duan që ta mësojnë dhe duan të dëgjojnë. Ata që nuk janë thjesht militantë të njërës apo tjetrës, por që në një mënyrë apo në një tjetër, për një moment caktuar, mendojnë ftohtë. Teorikisht, Partia Demokratike ka diku te 7.642 po e them, delegat. Teorikisht, në qoftë se i përmbahemi faktit, do më thënë që në kuvendin e datës 11, kanë marrë pjesë diku te 4.935, pak a shumë, teorikisht i bje do më thënë që në datën 11, Bashat mos ketë mundësi të bëj asë kuorumin për të marrë vendime. Sepse mund të mbledhësh, dhe ka mbledhës, se është problemës në momenti kërë e thret kryetarës, s'ke nevoj që të kesh 1.800 delegat, apo 1.000 delegat, apo 2.000. Në momenti kërë e thret kryesia, se kryetarën lidhet ku vendin, baraj. Por ama duhet të kesh kuorum. Teorikisht i bje do më thënë që zoti Bashat mos ketë kuorum në atë kohë. Tani, unë kam dëgjuar nga zoti Bejko, edhe nga shumë të tjerë që mendojnë domethënë që do ketë shumë personazhe
delegat të cilët kanë dhënë firmën e tyre për çës, qoftë në datën 11, të dyja, qoftë në datën 18. Praktikisht unë e shikoj si gjën më idiote. Po e them shkoqur fare, sepse ti nuk mund të shkosh në datën 11 dhe të votosh shkarkimin, se votuash shkarkimin datë 11. Po. Shkarkimin e kryetarit dhe pastaj nuk e di, më thon se për çfarë arsye shkon ti në datë 18. Sepse kjo s'ka nuk ka asnjë lloj kuptimi. Ligjërisht ta qëndron se si paraqitet. Jo, si paraqitet, jo, po un po them ka njerëz, për shembull deputeti Akoti ka deklaruar që do jetë 82, po flas. Zoti Kadilli ka deklaruar do të jetë 82, po shikoj disa emra publike. Shikoj ti mund të shkosh në çdo kuvend, mund të shkosh edhe kuvendi i Partisë Socialiste, por nëse se je i ftuar aty. Po, këta kanë drejt vote, ëh, po flas. Dakor, dakor, po tani ne po flasim për diçka serioze. Ne nuk po flasim, domethën tani ti bëj çe Finlandit un, edhe tani më që ja bëra çe Finlandit, çka ti ja bëj çe Denardit. Shikoj, po ka dhe një vit të tillë, se mohojmë. Me dakor, tani ne po flasim për gjëra serioze. Tani, ai që u shikoi, domethën, dhe kur lexoi pjesë më të madhe të atyre mbështetjeve të Zotit Basha, që thonë ne i kemi këta, dhe këto do ta vërtetojmë, mua më bën dytyshoj pastaj që nuk i ka pasur Zoti Berisha pastaj. Sepse me deduksion kjo duhet jetë, o i ka njëri, o i ka tjetri. Do të thotë, o nuk i ka pasur realisht Zoti Berisha në datë 11, dhe tani ata po i merë Zoti Basha, ose realisht Zoti Basha nuk ka për t'i pasur aty. Sepse unë nuk e shikoj të logjikshme që një delegat që ka qenë në datën 11 të shkojë në datën 18. Për çfarë arsye do votosh ti zotëri? Sepse ti në datë 11 ke ngrit dorën për shkarkimin e kryetarit. Ky kryetar që sot ty po të thret që ti të vish në të njëjtin kuvend. A ka logjikë juridike? Shumë dakord me këtë analizë, por nga ajo që pam ne dhe kolegët ditën në 11 kur u bë edhe pjesa e votimit, kishte individ që ishin thjesht mbështetës të Partisë Demokratike, të cilët votuan sepse votimi ishte me dorë. Pa mos ndoshta ngrihen edhe pikë pyetje në lidhje me pjesëmarrjen e delegatëve të kuvendit. Votimi nuk ishte i kontrollueshëm, në asnjë mënyrë. Nuk ka qenë njëri, kuvendi nuk bëhet votimi, ka qenë ishte me dorë. Po pra, gjithmonë ashtu bëhet. Dhe në pallatin kongresit më kushtuar se datë 18 do bëjnë në gjë krejt tjetër ose çka kanë bërë për përpara. Herë në fundit për përjashtimin u bë me votë të fshehtë apo jo? Këshilli Kombëtar ashtu me pasaportë tha Zoti Bashë. Ku në këtë para dy ditësh po? Të dielën, ditën e dytë. Ai ka qenë domethënë në votime më idiot më kot që kam parë. Si mundet ti thua? Po ta shpjegoj nga ana juridike atëre. Thoshte, ai jeni dakord që të shkarkohet Edi Paloka, Belind Kulliçi, Ervin Minarolli, më them thot. Po më mund dua që të shkarkohet Ervin Minarolli dhe s'dua që të shkarkohet Edi pa prit. Ata njerëz të gjithë janë zgjidhur në mënyrë nominale. Dhe ku shkarkohen, me statut shkarkohen në mënyrë nominale. Nuk shkarkohen në blok ata. Jo, dhe unë mund të them tani, unë nuk dua që të shkarkohet Zoti Edi Paloka dhe minimalisht do duhet të ndjeku kjo dhe procedurë, sepse në po tani të sqaroj. Ana, po dakor sqaroj, po unë po ta them ana procedurale. Ka të drejtë, në ana procedurale ka të drejtë. Tani po sqaroj. Ana juridike, po më dakor. Nga ana juridike po them, nëse do duhet, nëse ti do doje që të bëje diçka reale, që ku shkosh nëse në gjykat, askush mos ketë mundësi që të ta hedh poshtë. Unë po them që minimalisht do të dishe bërë kështu. Se cili nga një fletë, je dakord me shkarkimin apo nuk je dakord? Edi Paloka lart, Belin Kulliçi, tjetri, 11, 12, fletë sa ishin. Nuk mund të ti të ndodhe i votim ashtu. Ja, të them. Shte ka burë, më në keqë. Janë tre lojët e votimeve, si pas sa dujtë për dësë. Êshtë votimi me dorë, i hapur, votimi nominal dhe votimi i fshetë. Votimi nominal mund të jetë me dorë, mund të jetë dhe i fshetë. Dhe këto u diskutua në Këshillin Kombëtar. Pati prej pjesëmarrësve në Këshillin Kombëtar që thanë që të bëhet votimi i hapur. Unë u çova dhe propozova që të bëhet votimi i fshehtë. U çua dhe zoti Gjana dhe ai tha që të bëhet votimi nominal. Pastaj u lexua motivacioni. Motivacioni ishte i njëjtë për të gjithë dhe shkelja ishte i njëjtë për të gjithë. Do të thotë që këta pezulloheshin nga funksionet, pra nuk u përjashtuan, as nga partia, më duket as nga Këshilli Kombëtar ata që janë, por u pezulluan nga funksionet që mbajnë, do të thënë funksionet e larta. Si janë zgjedhur ata funksionet? Në mënyrë nominale me votim të fshehtë. Me votim të fshehtë 1-1 apo 12 herë. Pra një ata janë vendosur 1-1 apo 12 herë. Ta them unë. Po okay. Ata që janë anëtarë të kryesisë janë vendosur të gjetë një listë. Dhe është votuar në mënyrë nominale për secilin. Motivacioni i shkarkimit të tyre se u hodh në vot dhe kjo puna nominale apo jo u çua dora. Dhe Këshilli Kombëtar votoi e kundështoi nominale. U hodh në votë, votoi në mënyrë të hapur dhe Këshilli Kombëtar e kundështoi. U hodh në votë, votoi në mënyrë të fshehtë dhe Këshilli Kombëtar në shumicë ishte pro këtë opsioni. Pra, u votua mënyra e votimit dhe pastaj kaloi në votim.
ti mund të bësh çfarë do të bësh, më fal, vetëm një sekond, lutem. Bile, aty u çuan një ujë. Ne nuk duam dhe një minutë, është fare para rëndësishme tani mos e kapim këtu. Pse është fare para rëndësishme? Po pse që ka para? Është fare, ja ta them unë, sepse zotrin, që në momentin që shkuan në atë foltore dhe nuk morën në krye foltore dhe nuk morën parasysh të zbatonin vendimin e kryesisë së partisë sipas statutit, më njëherë ata ishin të vendishëm që do kishte penalitete mbi ta. Sanksione, jo penalitete. Dhe në bazë të kësaj më lart antarësia, kuvendi apo partia? Ne nuk e njohim atë kuvend. A se njihni juve? Jo, nuk e njohim atë kuvend. Okej, është më vetë. Sepse ai kuvend, një minutë pra, në rregull. Jo, unë personalisht nuk e mora vesh. Nuk e njohim sepse kemi arsye juridike të mbështetur në statutin e partisë që nuk e njohim. Okej, kur shkoni në gjykatë këtë do të gjejëm që do ta hedhim. Po, është tjetër gjë që ta. Le të na hedhin. Le të na hedhin. Rregull. Le ta fitoj ai në gjykat, po përfundoi. Jo, ai ka fjalë për pjesën, në këtë mënyrë se si i kemi pezulluar. Sepse ok, le të na hedhin. Po falni ndër ndërpres, kemi lajm të fundit nga Departamenti Amerikan i Shtetit, ndërkohë kemi një zhvillim në fakt që vjen nga Dash, sepse ka qenë zëri i Amerikës i cili ka pyetur Departamentin Amerikan të Shtetit në lidhje me akuzat që zoti Berisha ka bërë ndaj ambasadores Yuri Kim, pra i ka quajtur zoti Berisha ambasadorin Yuri Kim që po sillet si guvernatore. Dhe me sa duke ka ardhur edhe reagimi zyrtar i Departamentit Amerikan të Shtetit, ku thuhet, Washingtoni është i shqetësuar nga sulmet e pajustifikuara ndaj ambasadores tonë në Tiranë. Këto sulme të shëmtuara nuk përfaqësojnë popullin shqiptar. Siç e ka udhëzuar Washingtoni, i theksoi zëvendësi Price, ambasadori Kim ka shpjeguar dhe zbatuar qartë politikat e Shteteve të Bashkuara, përfshirë vendosmërinë e presidentit Biden për të mbajtur përgjegjës ata persona që përfshihen në korrupsion ose minojnë demokracinë. Shtetet e Bashkuara thekson më të zëdhënësi, vlerësojnë marrëdhëniet me popullin shqiptar dhe vitin e ardhshëm do të kremtojnë 100 vjetorin e vendosjes së marrëdhënieve mes dy vendeve. Marrëdhëniet tona përfundon zëdhënësi, mbjetuan komunizmit dhe diktaturës për shkak të angazhimit të përbashkët për demokraci dhe respektin e ndërsjellët. Në fakt, ky është një nga reagimet e para zyrtare të Departamentit Amerikan të Shtetit për akuzat që zoti Berisha prej kohësh në fakt i ka lëshuar në foltore që ka organizuar, por edhe në konferencat për shtytje ndaj ambasadores së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, zonjës Yuri Kim. Ju lutem, jepni një reagim të fundit. Citove aty the nuk përfaqëson populli shqiptar. Ku e di Departamenti apo ai funksionari i Departamentit Amerikan të Shtetit se a përfaqëson mendimi i zotit Berisha popullin shqiptar apo jo? Për shembull, është reagimi i tyre. Dakor pra, a dhe ti më thënë mua të bëj një analizë, po them, un jam popull shqiptar, jam një në 3 milion pop e këtij vendi dhe un mendoj domethënë që zoti Berisha nuk ka bërë asnjë lloj gabimi aty. Ka mund të drejtë në këtë rast? Po ja, un ka mund të drejtë në këtë rast. Që bëjmë një votim. Jo, bëjmë një votim të tre këtu. Bëjmë një votim të tre këtu ne, edhe shikojmë se si është raporti. Kjo nuk është normale. Cila nuk është normale. Që Shqipëria, si mund të thotë, po prit ta shpjegoj, çka është mua bëhet diskutimi i mbyllur. Shqiptar, po pra, që shqiptarët i falen Amerikës prej 1920-s. Duhet i falen siç i falen Zotit bile. Absolutisht. Absolutisht. Faltyre jemi. Po, faltyre ekzistojmë ne si kom. Faltyre ekzistojmë neve Kosova si shtet. Ne si kom. Dhe kjo nuk ka por të thuash di që un tani nëpërmjet ambasadës amerikane të them se kush duhet të jetë opozit, se kush duhet të jetë në pushtet, se pa marruar zgjedhjet akoma, pa u numëruar akoma as 10% të dalësh dhe të thuash domethënë zgjedhjet ishin yll, që ti të mos në 8 vite që është madje edhe kundër vendimeve të Departamentit Amerikan të Shtetit, sepse të gjitha analizat edhe që ka bërë analiza lokale zotri. Lani më dhe ti një koment, sepse jemi para reklamave, do të kalujmë pjesë tjetër. Analizat e Departamentin Amerikan të Shtetit në të gjitha vitet ka thënë që Shqipëria është në korrupsion total. Unë nuk e kam dëgjuar asë edhe një herë ambasadore në Amerikane që ta thot të njëtin gjë. Asë një herë. Asë edhe një herë të vetme. Dhe të minë gjithë tjetër. Po të më blokosh mua, ma shlesh e flash ashtu, nga se kurrejnë se ka thënë. Dhe nuk kam dohdu Landi asë një herë, asë një pararës të zonjës Kim, që të uroj për datë 29. Në që se ti ma gjenë një rast, një të vetëm... Për 29 të qëfar, pra? 29 në ndorë. A, 29 në ndorë. Landi, një për një reagim. Ajo, dhe jo si është problemi. Êshtë i pari, ja? Zoti Berisha, për ditë më shumë, po ju largohet Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Amerikës zyrtare, kanë fjallin. Aji, se që drejtimi ka marru, nuk mund të athem sot, koa du të vërdetoj.
u largoi Shtetet e Bashkuara të Amerikës me flamurin amerikan në dorë, duke predikuar nga mjezi në darkë, kjo është në miku më i madh i amerikanëve. Në fakt në politik mund të gjykohesh përkohësisht nga fjalët, por ajo që mbetet janë veprimet që bën. Dhe zoti Berisha fjalët i shoqëron me veprime. Në momentin që zoti Berisha ka thashë njëherë ka marr kartonin e kujt për dal nga loja, ai u imponohet atyre të rifutet dhe një loj kur ata e mbajtën dy herë në loj, i dhan dy herë shansin. Zoti Berisha nuk sjell asgjë të re në Shqipëri sepse dhe mentaliteti i sot i tij, fjalori i tij, zhargoni i tij, mënyra e qasjes së tij nuk ka ndryshuar asgjë nga ai që ka qenë. Pra, Berishën e plot shqiptarët e provuan dy herë me të gjitha sukseset dhe dështimet e tij. Dhe po të më pyesësh tani më shumë suksese apo dështime, unë natyrisht do të them më shumë suksese, se kështu e gjykoj. Por flasim për real politikën. Shansi i tretë, kthimi i tretë i Berishës pastaj është të mbash përjetësisht këtë tranzicion gjatë, sepse tek e fundit secili nga ne në politikë është një simbol. Zoti Berisha simbolizon një rënje në komunizmit, jo se ishte vetëm ai, ishim gjithë që krijuam Partinë Demokratike dhe opozitën, por ai aty vum kuronën në kokë, kuronën e lavdisë dhe të udhëheqjes, e bëm Cezarin ton për të naçuar drejt integrimit evropian dhe eurovartizmit. Pikërisht, po duhet bëri një farë, bëri një farë rrugë, por nuk e bëri të plotë atë se Shqipëria nuk është e integruar sot në Bashkimin Evropian. A i jep fund atyre kritikave që i vënë ambasadorja Siuri Kim që nuk përfaqëson në Departamentin e Shtetit? Pa diskutim, kjo është Departamenti i Shtetit që ka reaguar. Pikërisht, kjo është një shuplak e fortë për të gjithë, në radhë para për zotin Berisha dhe pastaj për të gjithë pasuesit e tij, të cilët po helmojnë trut e njerëzve duke ju thënë që shiko ambasadorja përfaqëson vetëm Edi Ramën dhe Sorosin dhe nuk përfaqëson Departamentin e Shtetit. Dhe deklarata e tyre në thelb kjo është. Por të thënë ajo është Holandi? Për jo, për mua jo. Nuk është. Jo, absolutisht. Po kanë gjuar në një në ja, hu, tani, mirë, mua bëhet edhe kafe nesh nuk bëj. Jam në studio tani këtu nuk bëj mua bëhet kafe nesh. Unë zonja zonja Kim mund të jetë çfarë do një minutë të lutem. Zonja Kim mund të jetë çfarë do, për mua është përfaqësuese Departamenti Amerikan Shtetit. Pastaj çështjen e saj, ajo mund të jetë, unë nuk e di që të jetë, po supozojmë, mund të jetë agjente, ku di unë, imperializmi social, qa që jetë, imperializmi social, qa është ajo? Por, ama, unë nuk e di o vëllasi, unë e di që është përfaqësues e departament, zyrtarisht, dhe është jurë, dhe është jurë dhe tjera, dhe nuk mund, s'ka mund, asë unë, asë, o dhe të këshilloj të mos e bësh, mos ta kesh, duhet ta heqësh në mendje këtë, se njëri publike, kupton. Do të rikthehemi vetëm pas pak, shkëputemi për një hapësirë publicitare, rikthehemi vetëm pas pak, do të ndalemi përsëri te zhvillimet brenda Partisë Demokratike. Ja kur rikthehemi përsëri në studio live ku jemi duke diskutuar për situatën brenda Partisë Demokratike, tani do të kalojmë te një tjetër episod që ka ndodhur ditën e djeshme. Zoti Berisha bashkë me një pjesë të mbështetësve të tij ka shkuar në selinë blu. Ka qenë një show i tij, duhet thënë, mbi 2 orë, 3 orë ka qëndruar atje, pastaj ka ikur, ka dhënë gjatë gjithë kohës deklarata dhe i është përgjigjur pyetjeve të gazetarëve. Si e ke parë këtë shkuarje të zotit Berisha pas disa muajsh në selinë blu? Para një herë më ka çudit fakti domethënë që i është mësuar shumë kësaj ide pas disa muajsh. Zoti Berisha e ka pas mundësi të shkojë përditë në seli dhe nuk e di edhe pse nuk ka shkuar. Zoti Berisha, sepse është deputet i Partisë Demokratike. Patjetër. Po shkoj me një lloj pompoziteti, duhet thënë. Okej, okay, e dyta te kjo pjesë e pompoziteti, sigurisht do mua ka bërë shumë përshtypje sepse nëse ti shkon në shtëpi tënde, sepse PD-ja është shtëpia e tij, edhe atyre që e shoqëronin në një farë mënyrë, ti nuk ke nevojë domethënë që të shkosh me 200 petrita, po bëjmë po shkoj 30 vjet mbrazi, domethënë, sepse nuk ka asnjë lloj arsye. Qoftë dhe në qoftë se ti derën në shtëpisë tënde e gjen të kyçur apo të ndruar bravën apo ku ta di unë. Pakarrige tha. Ose edhe pakarrige. Okej, okay, ato janë gjëra të cilat domethënë nuk i shkojnë për shtat as atyre që janë sot në selinë e Partisë Demokratike, sepse selia e Partisë Demokratike është pron e demokrat. Nuk është as e zotit Basha, as e zotit Berisha, as e imja as e zotit Bejko. Kështu që në këtë aspekt mua më duk totalisht e tepruar mënyra se si zoti Berisha shkoi në seli. Nga ana tjetër, në informacionet që ka, edhe zoti Basha, në krahun tjetër, ishte, le të themi, informuar, përgatitur që mund të kishte një lloj qasje nga ana e grupimit të zotit Berisha, dhe aty ka pas një lloj përgatitje edhe nga ana e zotit Basha, çka do të thotë domethënë që edhe ai ka ndier një lloj preokupimi, nuk po them frike, apo shqetësimi në lidhje me atë çfarë mund të ndodhte në shtëpinë e demokratëve. Nuk më vjen mirë sepse kjo tregoi edhe një mënyrë apo një tjetër që midis Bashës dhe Berishës, midis atyre që mbështetin njërin dhe ata atyre që mbështetin tjetër, tashmë nuk ka as edhe një lloj pik lidhje për mes një lloj një partie e cila duhet të shkojë drejt një bashkimi, jo drejt një çarje fatale. Nardi,
beson që kishte tension, mund kemi ndoshta edhe konfrontime fizike. Pati tension disa momente. Shiko, edhe mund të kemi, nuk duhet. U fol edhe për njerëz armatosur nga të dyja palët. Edhe mund të kemi, dhe mund të kemi. Un nuk mundet të them tani kujt i intereson më shumë të bëj tension, Bashës apo Berishës. Po mund ta thuash, analist po bëj. Shiko, në rastin konkret besoj se Basha po shkon drejt të gjykatës, sepse i intereson gjykata. E çoj ditën sot me zoti Basha. Jo vetëm këtë. Unë kam përshtypjen që të gjitha vendimet e statutit, ma i kishte pasur mundësi të iqonte që në korrik se datë ndryshime janë, nuk i kanë çuar punën e tyre, nuk më intereson kjo histori. Po po them, kur them te gjykata, do them e kanë fjalën edhe për ato që ndodhi në datën 11 dhe gjithë pjesa tjetër. Basha do tentojë që të shkojë të marrë legitimitetin e vet në gjykatë. Po tensioni, nuk gjë... të interesojnë tensionet. S'më vjen keq. Atë tensioni deri sot nuk i intereson dhe nuk duhet ta bëjnë grupimi Berishës. Por duke njohur Berishën, dyshoj fort domethënë që do jetë aq i duruar sa që për të shkuar në shtëpinë e tij të has pengesa. Dhe në qoftë se do arrita kaloj këtë lloj artifice, do ishte mirë për demokratën në radhë parë. Sepse fund ditës edhe një herë po e them, Zoti Berisha nuk e ndalon njeri apo Belindin apo cilin do tjetër që të shkojnë në selinë e Partisë Demokratike. Për tek saj, të lutem duhet të them 2-3 gjëra shumë të besoj se më dhanë të rëndësishme, pa çka se ka përshtypjen domethënë që ja lëm edhe pak Zoti Bejko, sepse po më shkojnë edhe njerëzit që sot po tregohet shumë i urtë. Zoti Bejko tha po lë, s'po le të flasin. Po më bën në qokën mua, më duket, apo jo Zoti Bejko? Jo, s'ka asgjë. Unë në moment që ti të më pyetësh ato që kam për të thënë, do t'i them domethënë. Patjetër. Kam vërë një gjedë nga këto dialete shumë da në për studio, nuk ka rëndësi motori, në dhe mashi që i futë makinës për tërës. Ti se ta thua të më dhe një urte, një ngritë e topin e bëri golin në rava shkata. Rëndësi ka që atë mesashi do të japësh të japësh, në dhe atë që do të thuash të thuash, pa uzëm, pa polemika, se jo, cili se kemi atë muzin në dy. Se cili le të thotë atë që do të dhe të pak në dhe mësojmë një gjë në për studio. Është një situatë që ka përduar dhe debatet forta në për studio. Pa tjetër. Njërzit e duan këtë dojë debati meritëm. E duan, për ideja shtu që... Vizita Zotit Berisha, si të duke? Shikor, në kushte normale, vajtja në e Zotit Berisha dhe kujdo demokratit tjetër në PD është prapë normale, po në kushte të cilat ka një lloj konflikti, sepse s'mund të hiqemi sikur se ekziston një lloj konflikti. Pikërisht. Duhet me qenë të kujdesshëm në çdo veprim që bëjmë me qëllim që t'i shpagim pikër asaj që ju that, shqetësimit ju ngritet për plasjes midis militantëve. Sepse tek e fundit tensioni përcillet në mënyrë vertikale, është njësoj si ato rrufet që fillojnë nga qielli dhe pastaj shkarkojnë tokë. Dhe atje bëjnë dëmin. Atje bëjnë dëmin. Atje te pikët e doba është rreziku. Si e shikon tani? Ka rrezik real për një konflikt me. Po nuk e parashikoj dot varet se si do të zhvillojnë gjërat, vetëm di të them këtë që Zoti Berisha nuk shkon pa qëllim në këto momente në Seli. Ku është qëllimi sipas teje? Për mua ka e para njërësht të tregoj që Zoti Partisë është ai. Sepse është sjell gjithkohon si Zot dhe nuk e pranon dot që të sfidantin. Edhe për më tepër birin e vet shpirtëror politik, natyrisht. Si që ishte Zoti Basha, a i nuk e pranon do të sfidën e Zotit Basha. Nuk pranon do të sfidën as kujt. Dhe, po të referon me historicizmit partiz, Zoti Berisha në kushtet ngjashme, për tjerë kanë tentuar, qofte dhe Pollo dhe Tritan Shehu, që dhjem u duken si mjeranë në krahun e Zotit Berisha, si mjeranë, po, të referemi të kaluar së tyre politike, se aty në vitën 99-2000, ata kanë qenë viktime të përzënjes nga Partia Demokratike. Dhe Zoti Shehu, kur u shtegjur si kryetar partia, u shtegjur në mënyrë sos druri që ngri atje në lushnje, por le të themi në thonjë za u përdhunua dhe në PD, do e thënë, duke e flakur, e kupton. Dhe ata dolën në atë kohë, të bëjmë pak retrospektiv për të justifikuar atë që thash, dolën në atë kohë për të kërkuar demokratizimin e partisë, që partia drejtohej nga Zoti Berisha dhe ishte shumë e mbyllur. Dhe dolën kundër kultit të individit, që ishte pikërisht leadershipi i Partisë Demokratike dhe Zoti Berisha. Do në kundër izolacionizmit, sepse Zoti Berisha ishte izoluar nga faktorin ndërkombëtar dhe ata e kërkonin që Zoti Berisha të hapej me faktorin ndërkombëtar. Pra kishin teza drejta në atë kohë grupi tyre, Pollo, Xhaferi, Shehu, Demi. Tani u bashkuan prapë se u dha ofiqet ai. Edhe në 2004. U dha ofiqet dhe u mbylli gojën, domethënë dhe i bëri ushtar të bindur. Kështu ka ndodhur me të gjithë ata që janë këtu në Bashës. Të gjithëve. Tani Basha nuk kishte një të kaluar në politikë, ja dha, por nuk ka, mos ma devijo se është janë dy gjëra të ndryshme, është ndryshe ajo që them dhe unë se them për të denigruar. Unë e them për të justifikuar atë që pash di me sy. Dhe Zoti Berisha është në habitatin e vet që i pushton institucionet. Pra, ai shkoi aty në fakt dje, pavarësisht se është në drejtën e vet të kthehet brenda institucionet dhe pavarësisht se jam dakord me Nardin që thotë që PD-ja duhet të japi zyrat për të gjithë.
Edhe un po dua të bëj një forum atje, është shtëpia ime, do vetëm ta bëj një forum. Po ku shkon me njerëz armatosur siç tha zoti Basha? Tani ky është problemi. Zoti Basha tha që nëse ka njerëz nëse kanë ardhur me njerëz armatosur, ai problem është kërcënim. Dhe është kërcënim që i thotë këtu zot jam unë dhe kanë duhet dinë një tjetër, po ta pyesi zoti Basha, o ta mohoj këtë që them unë. Zoti Basha është kërcënuar dhe i thënë duhet largohesh nga Partia Demokratike. Sepse partin pyeta dha doktori dhe ti duhet t'ia kthesh prap doktorit. Landi mos harro se aty ishin dhe ato të gardës, dhe ato të armatosur ishin. Ata nuk besoj se ishin të nuk e kam parë dhe po un sinqerisht po ta shikoja do ta interpretoja. Po pse e thua atë për këtë të Berishës se sepse se e ke shumë kollaj ta ta thua se ishin të armatosur. Jo, nuk thashë ishin të armatosur, e thoni ju, nuk e di ishin apo. Sa falë, e tha zoti Basha, dhe zoti Berisha për ata zotit të Basha. Unë nuk pash gjë që ishin të armatosur dhe kjo nuk ka. Jo, po mbam në deklaratë. Për mua ka pak rëndësi kjo. Ajo që ka rëndësi ka veprimet politike të zotit Berisha dhe un këto interpretoj. Të tjera pastaj janë derivate, janë pasoja të këtyre veprimeve. Zoti Berisha është kthyer atje që të demoralizoj delegatët e datës 18. Për të thënë që unë partinë mora dhe ju s'keni punë që të vini në datën 18, sepse nëse do vini në datën 18 do të keni punë me mua. Doli të rini në PD, sa i deni në 18, po shkoni në referendum. Dhe ky ishte mesazh që u çoi drejt për drejt delegatëve. Unë kam bërë telefonata në Gjirokastër dhe kam parë që ishin qetëpsur pas kësaj. Që tepsur i themi ne ishin tullatur. Dhe pas daljes së Zotit Basha morën zëmër dhe filluan prapë dërgonin mesazhe një tjetër tjetër. Sa e mirë është kjo për PD-n Landi. Shiko, e mira dhe keqja është relative. Siç që ka relative, partia po shkatrohet, ju thoni domethënë që mirë njëri dhe mirë tjetri. Më fal një sekond. Unë jam në ku e thash unë mirë njëri dhe mirë tjetri. Po sa po bëra analizë, po the domethënë që këta si e kuptove ti? Ja si kundrejt të tij. Pa më thuaj si. Si po më thuaj si e kuptove? Domethënë që ti morë ata në telefon dhe i thënë domethënë që ata ishin të friksuar sepse kishte bërë Berisha. Dhe pastaj pas një ore ku doli Zoti Basha u trimëruan këta. Po, flas për mbështetjen e Zotit Basha. Po pra po. Sepse deri tani për hirtë së vërtetës duhet të thënë kjo që Zoti Basha ka luajtur rolin e djalit mirë që pranonte sulmet e Zotit Berisha dhe sulmonte me frena dorë. Dakor? Dilte kundërpërgjigje me frenadore. Dhe unë kam qenë nga ata të paktën. Ai do të shua ashtu Lavi. Rritë një minutë. Unë kam qenë nga ata të paktën që i kam thënë dhe në studio, po dhe në takimin private që i kam thënë duhet të reagosh ballë për ballë, të qellosh një faqe mos i kthe faqen tjetër. Sepse ka një filozofi që thotë, e thash dhe bëm në një studio. Është Nietzsche, Berisha, njeh mirë Nietzsche dhe është filozofi i tij i dashur. Dhe Nietzsche thotë që në politik parimet bien. Edhe parimet dhe normat janë ombrella ku fshehen të dobtit. Dhe Zoti Basha deri tani prandaj na duke i dobët nëse luan te këtë rolin që dale, po si t'ia bëju doktor unë nga folme të mua. Si t'ia bëju doktorit këtë, si t'i dalun me doktor, unë me doktor ashtu me doktor. Po fajson ka shumë minutë. Ky është ky është ka shumë për drejtë. Ky po dilte një minutë, unë po flas atë. A ka qenë ta partia këy lavë? Dhe ky unë do të them ti ndryj sa duash unë atë mendimin që them të flas për ty, unë flas për ata që janë më tarë. Unë ndryj fare, nuk ndryj. Bile shoh këtë ekranin e regjisë, unë prandaj të lash të thjesht. Unë për hir të debatit po e bëj, po gjithsesi falem se ka problem. Po ma prish linjën sepse unë isha thosha diçka, nisur nga ishte parimi dhe edhe një herë. Por nuk është debat ku flitet për diçka filozofike. Do të këndjes. Dhe në momentin që Zoti Basha, do të them, Zoti Basha duke i dobët se bënte djalin e mirë. Nietzsche thotë, djali i mirë është djali i dobët. Në momentin që Zoti Basha tani arriti ta kuptoi që sot nuk kam më, dhe duhen thënë të vërtetat, në këtë moment Zoti Basha dje hoqi dorë. Kemi 3 minuta fundit. Okej, hoqi dorë nga fjalët e drujta dhe doli drejt për drejt. Në momentin që doli drejt për drejt, të lutem, në momentin që doli drejt për drejt, durou burr. Në momentin që doli drejt për drejt Zoti Basha, dhe i doli përballë Zoti Berisha dje, ku tha qartë që ne duhet ndajemi nga shkuara, duhet të shkojmë përpara të ardhmen, dhe argumentoi çfarë kishte në konceptin e tij, çfarë ishte e shkuara, në këtë moment, duke thënë madje tjetër, jo se tha ai, po mesazhi ishte ky që Berisha nuk është zgjidhja, Berisha është vetë problemi që ka partitur nga tiki. Një pyetje të fundit, ju lutem, do të jepni një komentar. Po, një reagim të vogël për kuvendin e datës 18. Landi për përgatitje. Okej, do ta themi një fjalë më parë. Po mundohemi, unë e them me shumë dashamirësi me Landin. Jo, mos ka problem, sigurisht, do të kam. Po mundohemi domethënë që ti veshim Zotit Basha një imazh si ti një politikan i përparimtar, të qytetruar, perëndimor, euroatlantik, a ku diun gjëra të këtij terma të bukura sa duhesh, domethënë që mund të jetë. Nuk i ka se pastaj? Prit, ata shpjegoj. Unë po het dyshime, unë nuk po the fare, po të them dy gjëra. Dje Zoti Basha ka çuar 3 deputet të tij në SPAK dhe 2 sekretar. Një. Dhe kjo është e rëndë për mua. Pse? Personalisht, sepse ti në momentin kur ti çon deputetët e tu, janë deputetët e tija, të grupit tija parlamentar. Mos harro, ata nuk janë as janë përjashtuar
nga grupi parlamentar janë deputet të tij, aty i çon spak për çfarë? Për vulën, vulën e ke timova, çfarë vulën e ke? E dyta, dija është bastisur zyra e zotit Belin Kliçi. Dhe policia, edhe pse është marrë nga zoti Kliçi, nuk ka shkuar fare në zyrë, është detyruar shkoi komisariat. Dhe kjo është gjë shumë e rëndë. Mbrenda Partisë Demokratike. E treta që po themi domethënë, mos harrojmë tre gjëra. Unë nuk merrem me lojë fjalë sepse njeriu në një moment caktuar mund të vetë rishkas të thotë dy tre gjëra të cilat nuk i thot edhe domethënë i thot goja, nuk i thot mendja. Por ama janë fakte. Ka thënë dhumb për demokratët. Ka thënë pianec që i firmosi përpara një gotë rakije dhe dje, tha një gjë shumë të rëndë. Arena e hajnis. Domethënë 5000, 10000 sa ishin aty, 5 veta janë hajdut ata. Arena e hajnis. Që Basha i ka quajtur demokratë lum dhe kjo ngjiti. U sqarua që nuk është kështu. Basha nuk ka quajtur lum ata, por ka quajtur atë lum që meriton të quhet lum, që është brenda Partisë Demokratike, që në qeverisjen e Partisë Demokratike ka bërë namin duke ndarë pronat publike, tenderat publike. Po ti çoke Belin Kliçin në spak dhe nuk çoke ata që paskan vjedhur? Çfarë po thua tani? Dëgjoj pak këtu. Erdhëm në fund. Landi, më jep edhe një koment për datën 18. Jemi në fund e regjia. Çfarë do për datën 18? Çfarë pritet të ndodhë në datën 18? Në datën 18, Kuvendi i Partisë Demokratike do të marrë disa vendime, ku do të përmi të gjitha do të përcaktohet njëherë, do të përcaktohet projeksioni i Partisë Demokratike të së ardhmes. Me një kryetar, me zotin Basha. Do me thënë, zoti Basha do të prezentoj aty projektin e ti politik, që dërë tani, do me thënë, e ka thënë në mënyrë të shpërndarë, si pas situatave dhe rethanave, do tjetë i përmledhur, ku do tjetë një kuvënd reflektimi, konsolidimi dhe vizioni. Ku demokratët do të vinë, do të gjojnë, dhe nuk e di pasaj do të ketë votime për ndonjë gjë apo nuk e di këto, s'kam informacion. Do të shikojmë agjendën e këtyre ditëve. Gjithsesi unë ftoj demokratët të vinë, të marrin pjesë. Ata që kanë mandat, që janë delegat, pavarësisht si ata që kanë marrë pjesë, ata që s'kanë marrë pjesë, ka shumë prej tyre që mund të kthejnë dhe mendje. Sepse ata e kanë dëgjuar qartazi që nëse zoti Berisha merr partinë, e ka thënë zëvendësimin sa sekretari amerikan i shtetit që nëse zoti Berisha merr partinë do të ndërpritet të gjitha marrëdhëniet. Konfirmoi atë që kishte në ambasadore amerikane. Dhe demokratët duhet vinë këtu që të ndalojnë të shkuarën të pengoj të ardhmen e tyre. Zoti Berisha për mua është e shkuara e cila u ka ngelur në përkëmbë, si ato ofera në përkëmbë që pengon të ardhmen e gjeneratës së re. Kuptoj. Ta mbyllim me fjalë. Po, një fjalë. Unë uroj domethënë që kuvendi i datës 18 të ketë kurumin e nevojshëm për të bërë ato që kanë dërmend të bëjë dhe pas datës 18 5200 veta që kanë 2100 veta ka sta palati kongreseve, nuk e di se ku do i gjeni, do ngrini nga 3 herë secili. Po patjetër, do ta bëjmë rotacion. Ajo që unë gjithmonë kam shprehur në të gjitha studiet ku jam ftuar, në Partinë Demokratike mungon meritokracia. Cili do qoftë kryetari i Partisë Demokratike nesër pas nesër, do ta dëgjosh në programin e PD-s. Do ta shpalosh meritokracia. Është bërë zgarravin, është grisë me kohë. Basha i ri, basha tjetër. Po mi basha që... Basha i ri, basha tjetër. Jemi në fjerë, mirë. Basha tjetër. E kuptoj. Ka umër Sali Berisha. Ka umër Sali Berisha. Ka umër Sali Berisha. Ka në të dyshin. Sot, ka 33 kryetar dege, bëjme të këta. Dhe shkruje, 33 kryetar dege, që sot janë të komanduar. Kjo është meritokracia e këtyre. Shumë, e lejon sa të komanduar. Zoti Bejko, Zoti Karaj, falenderoj shumë.